Dje Prokuroria Speciale e Kosovës në bashkëpunim me Policinë e Kosovës dhe AKI-n kanë arrestuar dy persona me nështetësi të Kosovës të dyshuar për kryen e veprës penale spionazhi. Të arrestuarit tashmë janë Muharrem Qerimi dhe Bedri Shabani. U raportua se ata të dy dyshohen se kanë spionuar për Agjencinë Serbe të Sigurisë dhe Informacionit. Ato tashmë janë ndaluar për 48 orë me vendim të prokurorit, derisa prokuroria tha se ndaj tyre do të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme hetimore. Pas kësaj, ka reaguar edhe Bija Serbe, ajo ka mohuar çdo lidhje me personat e arrestuar në Kosovë. Eksperti i sigurisë, Drizan Shala, në një prononcim, ka përgëzuar AKI-n për punën e bërë dje, duke thënë se po zbatonin për pikëmëri mandatin që kanë në mbrojtjen e integritetit të Kosovës. Agjencioni i Kosovës për inteligjencë njëherë dëshmoi që është në krye të detyrës duke zbatuar në përpikëmëri mandatin që kanë në mbrojtjen e integrimit dhe ruajtjen e sigurisë nacionale të Republikës së Kosovës. Në shumicën e rasteve puna e këtij institucioni nuk është vënë në pa, aq sa i shtesht, apo më mirë të themi, me atë që ka mirë dhe si ajo i trajton veprimet e individeve, grupeve dhe shteteve që kanë target, interferimin në jetën publike dhe politike të vendit përmes formave dhe mënyrave të ndryshme drejt e veprimeve të rekrutimit të informatorëve bashkëpunëtor brenda shoqërisë dhe institucioneve kosovare, tha ai.